Ja ku jemi sërish bashkë të nderuar shikues, është koha tani për këshillën mjekësore të kësaj jave. Siç ju paralajmërova, sot do të flasim sa i përket trajtimit me kohë të disa sëmundjeve apo problemeve urologjike. Në lidhje me këtë temë kam të ftuar doktor Ajet Xhafa, urolog. Përshëndetje doktor, mirë se na keni ardhur. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Pra do të flasim për disa çështje të ndryshme, të cilat janë shumë prezente, për cilat edhe ne duhet thënë që kemi marrë pyetje në momentin kur ju kemi pasur mysafirë edhe në emisionet e kaluara. Për shembull, çështja e synetisë. Le të flasim sa është e domosdoshme dhe kur është mosha adekuate për të bërë një fëmijë synet. Sot do doja pak të flisim më shumë për disa gabime, do të thoja që dijen në popull që kanë ardhur me vite dhe në fakt kohët e fundit kanë ndryshuar disa gjëra. Duke filluar me synetin, ose siç quhet ndryshe cirkumcizion në gjuhën latine nga urologët dhe nga kirurgët, synetia është një problem që nuk është e nevojshme, nuk mund të thush që është e nevojshme për çdo fëmijë që lind. Është një problem që janë bërë shumë publikime, por ka publikime të ndryshme, për shkak se ka dhe efektet e popullatave të ndryshme që i përkasin feve të ndryshme, dhe ka nga ato pacientë që bëhen publikime me një numër të lartë pacientësh dhe e mbrojnë synetin si një kirurgji e domosdoshme për fëmijët. Por ka nga ata që nuk e përkrajnë këto si ide, sepse nuk ka efekt, ose nuk është një diçka e vendosur 100% që në qoftë se fëmija do bëhet synet në një moshë të vogël, në të ardhmen nuk do ketë probleme. Fillojmë nga një nga arsyet kryesore që duhet bëhet synetia, dy janë arsyet kryesore, që është një problem që quhet fimozis ose parafimozis. Fimozis është mbyllja komplet e majës penisit. Dhe kjo shkakton te fëmia mos urinim, ose në atë moshë fëmia qan pa patur arsye. Dhe ky është një problem që zakonisht duhet trajtohet duhet shihet nga pediatri dhe nëse është i nevojshëm të drejtohet menjëherë te urologi. Fëmia lind me atë problem apo mund të shfaqet rrugës? Fëmia lind me atë problem, por nëse ka raste që mund të kalojë infeksione në majën e lëkurës, mund të skuqet dhe ajo skuqja mund të forcohet dhe duke u forcuar shkon dhe e ngushton, kështu që mund të ndodhe edhe pas lindjes. Këto janë dy arsyet kryesore që është e nevojshme nga ana mjekësore synetia. Por, ka raste që fëmijët mund të lindin jo me dalje e urinës nuk është në vendin e duhur. Ky është një problem që quhet hipospadias dhe tek këta fëmijë është e ndaluar që të bëhen synet, sepse është një problem që duhet të rregullohet në mënyrë kirurgjike dhe ajo lëkura që është e synetisë përdoret në këto operacione. Prandaj është shumë e nevojshme që këta pacientë mos të drejtohen te njerëz që nuk janë specialiste asaj fushë, siç janë urologët ose kirurgët e fëmijëve. Te disa fëmijë penisi mund të jetë i futur brenda në lëkurë, që është një problem që quhet bërje penis, që duhet pritet një kohë që këta fëmijë që nëse kanë nevojë të bëhen synet. Ose janë disa probleme tjera që duhen patjetër të kontrollohen nga urologu, por siç thash, nga ana mjekësore nuk mund thua që çdo fëmijë është i nevojshëm që të bëhet synet. Një poshtë lëkurës së penisit të fëmijët është një si sekrecion i bardhë, mund thuash, dhe kjo quhet smegma. Në fakt kjo nuk është një problem infeksioni, është diçka që e kanë gjithë fëmijët. Ky është një nga gjërat që e ngatrojnë shumë, sidomos mjekët familjarë ose pediatrët që mendojnë se kjo është një infeksion që mund të ketë fëmia. Kështu që për mendimin tim, nëse fëmia duhet të bëhet synet, duhet patjetër të kontrollohet te mjeku i specializuar për këtë problem dhe të vendoset kur është koha. Koha e duhur ose nga lindja deri në moshën 2 vjeçare ose pas moshës 5 vjeçare, që në qoftë se është mbi 5 vjeç fëmia,
mund të ketë nevojë për anestezion total ose një anestezion të lehtë që fëmijët mos jetë i vetëdijshëm. Mosha 2 deri në 5 vjeçare është një moshë që ka publikime që thuhet që mund të kenë efekte negative në anën e karakterit, në ndjenjat, në të ardhmen, këto fëmijë mund të kenë fobi nga kjo traumë që mund të kalojnë atë kohë. Ndërkohë, te fëmijët 0 deri në 2 vjet që e përmendet, bëhet me anestezion lokal apo si? Me sa më i vogël të jetë fëmia, aq më kollaj është ta bësh me anestezion lokal. Anestezioni lokal i cili bëhet rreth e qark penisit e ndalon dhimbjen, por nuk ndalon ndjesinë të fëmijës. Prandaj sa më i madh të jetë fëmia, aq më shumë bëhet nervoz për shkak se ndjen që bëhet diçka dhe lëviz. Dhe nëse fëmia lëviz dhe mënyra se si bëhet se kjo është një operacion, nuk mund të thuash që është diçka hajde thjesht siç është bërë më përpara. Kjo është një mini operacion i vogël, ndaj është mirë që të bëhet siç duhet. Prandaj, kur është i vogël fëmia nëse nuk ka dhimbje, që zakonisht nuk kanë dhimbje me anestezion lokal, atëherë ti mund ta krysh këtë ndërhyrje vetëm me një anestezion të lehtë, pa pasur nevojë për anestezion të përgjithshëm. Por sa më e madhe të jetë mosha, është më e nevojshme dhe e rëndësishme është që të bëhet jo në vende që nuk janë sterile. Me dorezat e duara, për mendimin tim, është diçka që duhet bëhet patjetër në ambiente spitalore. Po rikuperimi, sa varet nga mosha kur kryhet operimi? Në qoftë se zakonisht nuk është problem rikuperimi për rreth 2 deri në 3 ditë, fëmia nuk mund të rije me pampers, nuk ka nevojë që ta mbash mbyllur, ndoshta mund t'i vesh një fasho për 12 deri 24 orë, pastaj mund të rije hapur, thjesht duhet patur kujdes që mos bëhet pis nga pampersi, po diçka më shumë nuk ka dhe zakonisht ato që unë i bëj brenda ditës 3-4 fillon mund të bëjë dush, mund të lahet dhe nuk kanë probleme më tutje. Por siç thash, nga që është një ndërhyrje e vogël, ti mund bësh 100, 200, 1000 operacione. Për herë është një përqindje shumë e vogël që një nga këto mund të ketë në një gjakderdhje të vogël pas ose në infeksion të lehtë, i cili menaxhohet me antibiotik. Çdo ndërhyrje që bëhet mirë është të marrë një periudhë të vogël kohe me antibiotik. Mirë, kalojmë tek një çështje tjetër, gjithashtu e komentuar edhe e kemi hasur dhe duam të dimë edhe tamam përgjigjen e saktë nga specialiste. Testiset e palëshuara, kur duhet intervenohet në to? Edhe kjo është një problem që është vështirë të diagnostifikohet nga prindërit. Sidomos ata që është një problem të meshkujt. Dhe vetë prindërit ka raste që nuk e vënë re që është një problem. Ajo që duhet bëhet thjesht kur fëmia është duke i ndruar pampersin ose duke bërë dush, duhet shifet, testiset, a janë në vendin në qesën e duhur. Ka raste që qesja mund të jetë e fryrë për disa kohë, është diçka që ndodh të posalindurit, por me kalimin e kohës tërhiqet, por duhet shihet a ka brenda, a janë testiset brenda, sepse është një problem që ndodh në 2 deri në 5% të fëmijëve të posalindur meshkuj. Me kalim mbas 6 muaj, kjo përqindje ulet deri në 1-2%. Por ajo që është e rëndësishme është që këta fëmijë duhet, në qoftë se nuk testiset nuk vinë poshtë, duhet maksimum deri në 18 muaj të operohen. Periudha më e mirë është periudha 1 vjeçare deri në 18 muaj, kjo është koha. Në qoftë se këta fëmijë nuk operohen pas në këtë kohë, do kenë probleme me infertilitetin, do kenë probleme me fëmijë, do kenë probleme në të ardhmen. Probleme serioze. Serioze që sot është një nga arsyet kryesore të këta prindër që nuk kanë fëmijë. Sepse nuk janë diagnostifikuar në kohë. Dhe është një problem që mund të dyshojë dhe prindi vet, dërgohet te pediatri dhe pediatri sipas nevojës e drejton të neve. Më përpara jepeshte terapi me testosteron, me hormone. Me kalimin e kohës është hequr dorë nga këto terapi dhe e vetmja mënyrë për këto probleme është operacioni, siç thash,
para moshës, mundësisht para 18 muajsh ose 2 vjeç. Po në përgjithësi, doktor, çfarë duhet kenë parasysh prindrit sa i përket kujdesit për fëmijët nga ana urologjike? Po, ky problem është një problem i lindur, nuk është se është diçka që vjen më vonë. Por te këta fëmijë, te fëmijët që sapo lindin, si thash, kontroll i organeve gjinitale, qofse shihet diçka, edhe nëse nuk shihet, vetë pediatri duhet i bëjë një kontroll patjetër. Dhe në qofse fëmijët, sidomos vajzat, por edhe meshkujt, në qofse kanë temperaturë, por grykët i kanë mirë, veshët i kanë mirë, mushkrit i kanë mirë, po fëmija ka një temperaturë që ti nuk e arsyeton dot. Vendi i parë që duhet shihet janë rrugët urinare, sepse mund të kenë probleme me ikjen e urinës sipër në veshka, që quhet refluks, vesiko-uretral refluks. Edhe kjo është një problem që ndodh shumë shpesh te fëmijët. Dhe nuk është diçka që t'jep shenja shumë. Ndonjë fëmijë mund të ketë djegësim ose probleme në urinim ose probleme me zbrazjen e fshikës, por në këto raste është shumë e rëndësishme që në qoftë se ka temperaturë ose ethe, ky fëmijë duhet patjetër të shihet nga ana urologjike me analizë urine dhe në qoftë se ka nevojë me ultrazon, me ultratingull. Po sa i përket gurëve në veshka, gjithashtu një problem të cilin e hasim mjaftueshëm. A mund të trajtohen ato me ilaçe? Si thash në fillim, janë disa dije ose disa gjëra që dijen shumë, dhe unë pothuajse se çdo pacient i has të njëjtat pyetje. Dhe ndoshta kjo është një nga punët më të mira që bën media, që jo të pacientët të shkojnë nëpërmjet leximeve që mund të jenë të ndryshme nga vende që nuk janë kompetent të shkruan, por të marrin mendime profesionale, sepse dhe unë si urolog nuk marr vetëm mendimin, nuk shoh vetëm një publikim, por ne kemi udhëzime europiane për çdo sëmundje. Siç është ky libri këtu që çdo vit përditësohet. Dhe kjo bëhet nga shoqata e urologëve europian ose shoqata e urologëve amerikanë, që janë të ndarë. Dhe këto çdo vit bëjnë ndryshime në mënyrën e ndjekjes ose diagnozës dhe trajtimit pacientit. Ndaj është shumë e rëndësishme që këto ndryshime të ndiqen çdo vit. Dhe çdo vit bëhen kongres të përditësohen. Dhe ja, për shembull çfarë ndodh? Më përpara vendose, ja, diçka që më vjen, doktor, kam gurveshka, a duhet me pi birrë? Doktor, më jep një ilaç të shkrihen gurët. Ajo që duhet dihet, nuk ka asnjë ilaç sot që mund të shkrije gurë. Sepse për të shkruar një gurë në veshka, ti duhet arrish në një temperaturë shumë të lartë, sepse gurët janë me të vërtet gurë të fortë dhe janë gurë normal, siç ato që i kanë nxjerrë din. Dhe ti për ta shkruar një gurë duhet të kesh një temperaturë të lartë që ai të shkrihet. Por ka gurë të vegjël ose gurë të fjetur që rrin për një kohë gjatë ndoshta në një pjesë të veshkës. Por kur janë më të vegjël se 3-4 mm, mund të dalin vetvetiu dhe pacienti ka raste dhe nuk e vën. Por dikush i ka thënë që shko pi një ujë, diku shko merr nga një ujë tjetër, jo ujë Kosovës. Kosova ka ujë shumë të mirë. Nuk është e nevojshme që të merren ujëra të ndryshëm. Por e rëndësishme është që nëse një pacient është diagnostikuar me gurë në veshka, duhet marrë një sasi më të lartë të ujit, deri në 2 litra ujë. Ujë thjesht, jo çajra ose medikamentet që janë të fabrikuara dhe të marketuara shumë dhe njerëzit në një farë mënyrë ndikohen. Prandaj, ai që ka gurë në veshka çdo 6 muaj, çdo vit, një kontroll urologjik dhe sipas vendit dhe masisë së gurit vendoset çfarë lloj trajtimi. E mira sot është që sot ne pothuajse 95%, 97% mund të them të operacioneve nuk i bëjmë më me prerje, me operacione të hapura. Sot në çdo mënyrë ne veshkën e gjejmë një vend ose futemi nga mbrapa shpinës ose futemi nëpërmjet kanalit urinar dhe arrijmë që ti zvoglojmë gurët, nëse ka nevojë ti nxjerrim jashtë. Dhe ky pacient për vitet tona përcillet nga urologu dhe pa patur nevojë që të ketë prerje në pjesën e barkut sidomos. Se po kalim doktor nga tema të ndryshme, megjithatë po mundohemi të prekim disa prej atyre që janë më të shpeshta në lëmin e urolës.
po për pacientët të cilët operohen prej prostatës. A ka problem, dhe çfarë probleme mund të shfaqen të ata? Kemi dëgjuar që mund të kemë probleme mbajtjen e urinës e të tjera. Po, dhe kjo është si thash, diçka që dihet shumë, ka shumë pacient që i friksohen shumë operacionet e prostatës. Tani, operacionet e prostatës zakonisht bëhen për dy probleme. Ose është zmadhim i prostatës, që ndodh te 80% e pacientëve që kanë probleme të tilla, ose është kancer i prostatës. Kanceri i prostatës është një kancer që duket shpesh te meshkujt, por në krahasim me zmadhimin e prostatës është diçka që duket më pak. Dhe shumica e këtyre pacientëve thjesht kanë zmadhim prostatës, që do të thotë që prostata pas moshës 50 vjeçare për shkak se zmadhohet në mënyrë të avashtë, bllokon kanalin e urinës dhe këta pacient kanë problem me zbrazjen e urinës natën, kanë problem me dhimbje gjatë urinimit, nuk e zbrazin dot gjithë urinën, zakonisht ka raste që bllokohen, mund të ketë dëmtim dhe të veshkave nëse ngelin në vonë. Dhe ky është një nga problemet që kohët e fundit është bërë ka ecur aq shumë teknologjia sa që sot operacionet e prostatës mund të bëhen dhe brenda 12 orës pacienti del nga spitali. Unë këtu kam mbi 5 vjet që bëj operacione të tilla dhe ka pacient që dalin në më pak se 24 orë. Sepse në momentin që ti operohet, operacioni nuk bëhet më me anestezion total, por bëhet vetëm një pirje e pjesës poshtme të trupit dhe pacienti nuk ka dhimbje gjatë operacionit, ne komunikojmë si flet pacienti. Vazhdon puna për rreth 1 orë e gjysmë sipas masisë prostatës dhe pacienti brenda 24 orësh ngjyra e urinës pasi zbardhet, nuk ka gjakderdhje, ti mund t'ia heqësh atë kateterin dhe pacienti shkon siç erdhi në spital, për 24 orë mund të shkojë në shtëpi. Dhe kjo është diçka që bëhet rutinë sot. Disa i thon lazer, disa i thon pa prerje, disa i thon endoskopi, por ajo që duhet thënë është që nuk është e nevojshme më që të ketë frikë nga operacionet e prostatës. Dhe është një pjesë e madhe e meshkujve që mendojnë se kanë humbë, do kenë probleme me ereksionin, ose do kenë probleme seksuale pas operacioneve të prostatës. Si thash, për operacionet e zmadhimit prostatës, jo vetëm që nuk ka zvoglim, efekt negativ, por për shkak se pacienti rahatohet nga ana urinare, pacienti ka efekte pozitive në problemet seksuale. Kjo përsa i përket zmadhimit prostatës, që kjo është një nga problemet më të mëdha që ndodh te pacientët meshkuj, sidomos mbi 50 vjeç. Te kanceri i prostatës është diçka pak më ndryshe, si thash duket më pak, por prostata duhet të hiqet komplet. Prandaj dhe ka raste që këta pacientë deri në 6 muaj deri 1 vit kanë probleme ndonjëherë me ereksionin ose me mbajtjen e urinës. Por në qoftë se bëhet në një qendër duhur, me kalimin e kohës këta pacientë e marrin veten. Ndaj, si thash, është shumë e nevojshme kontrolli vjetor i këtyre pacientëve që kanë probleme të tilla me urinim dhe në qoftë se urologu i drejton për një ndërhyrje, siç mund të jetë operacioni për zmadhimin e prostatës, sigurisht është e nevojshme që të lexojnë në vende ndryshme dhe sot ne kemi materialet të përkthyera edhe në Shqip nga Shoqata e Urologëve Evropian dhe aty mund të shohin me imësi se cilat janë komplikacionet që mund të ndodhin, që cilat si thash janë shumë të vogla. Doktor, faleminderit shumë që gjetët kohë të ishit pjesë e programit tonë dhe shpresoj që sa do pak të pas mund të japim disa informacione të rëndësishme urologjike tek shikuesit tanë. Unë ju falenderoj edhe një herë dhe shpresoj që të kemi ndihmuar sadopak me mendime të tilla, si thash, këto nuk janë mendime personale, por janë mendime që vijnë pas një kohë dhe bazohen në udhëzime që kanë shoqatat e urologëve evropian. Prandaj mund të ketë mjek që nuk janë të njëjtë islamie ose mund të ketë dhe ndoshta dhe kolegë që ndoshta kanë mendime ndryshme, por është e rëndësishme që pacientët të dinë ku të drejtohen. Po. Faleminderit shumë. Kënaqësi
gjithmonë që kemi këtu. Është koha tani të nderuar shikues për pjesën e fundit të programit tonë, që është receta nga shikuesit tonë. Është zonja Besime Imeri Ajeti, e cila ka qenë protagoniste e kësaj rubrike edhe javës që shkoi, duke na sjellë ide kreative dhe shumë të shijshme, shumë të shëndetshme për fëmijët tonë brenda një pjate. Shohim se çfarë dekori në pjatën e fëmijëve të saj ka përgatitur zonja Besime, që ka vendosur ta ndajë sërish me ne.